Të gjithë e kanë portretizuar Kampin Mek, sikur nuk futet njëri. Aty futen plot persona. Kush në Kampin Mek? Shumë gazetare, njërës banor të zonës, avoketër, njërës të tjerë që janë në të tyre. A janë futur... nuk futen dot, po. Jo vetëm që s'futen, po as nuk del dot nga as kush jo, nga aty. Ka shumë... Këto janë akuzat nga antarë të tjerë. Ne po flasim si nuk u fuskan aty, kur aty janë futur vit për vit politikan nga 3-4 herë në vit. Politikan tuaj dhe politikan shqiptar. Në mënyrë të organizuar. Të cilët kanë thirrur jemi dhe Mujahedin. Dhe unë jam habitur kur kanë thirrur në atë kohë, sepse më zhdukur si një gjendje euforike e tej kaluar, kur kanë thirrur ashtu. Gjithsesi, të qëndrojmë te ky momenti, sepse unë nuk jam gata persona që du të bëj lajmë. Unë do shpjegoj nga ana ligjore çfarë ka ndodhur. Janë futur brenda. Nuk e di për çfarë arsye, ka qenë data 20, ka qenë dita e refugjatëve dhe është dita ku këta kanë ditën e tyre përkujtimore që përkujtojnë të vdekurit që kanë rënë në rezistencë, që janë vrarë nga forcat iraniane, e kanë në 20 qershor. Tani është simbolike, a ka qelluar rastësisht që është bërë aksioni në atë ditë, unë nuk i njoh teoritë konspirative dhe nuk e di. Dhe kjo në një farë mënyre ka qenë provokuese për ata, forca të shtuara, të dhunshme, të cilat shkyenin dyert e rezidencave, sipas të gjitha të dhënave dhe denoncimeve që janë bërë dhe deklarimeve që janë dhënë në prokurori, në një kohë ku shumë mirë në zonat ku njerëzit ishin lajmëruar, që i kishte thënë hapini dyert, i kishin hapur dyert dhe i kishin marrë në zonat të tjera ku sarrihet dot sepse kampi është 40 hektar. Pikërisht. Në zonat e tjera kishin thënë po çfarë kërkoni, si kërkoni? Policia s'kishte vendosur asnjë lloj komunikimi me njerëzit, thjesht kishin thyer dyert edhe kishin marrë çfarë kishin marrë.